Fjalia e përbërë me në rëndit e krye kalzusore, kontrinore dhe përcaktore. Situatet e të në nëzënit, nëzënësit ledzojnë me kujdes tekstin e më poshtëm, nënvizojnë fjallit e përbërë në rëndit se dhe të regojnë lojnë e tyre. Stili i romanit i huaj Stili i romanit i huaj shuhet për thjeshtësin dhe natyrshmërin e ti, janë këto dy t'i pare që mund të njallin më dyshje, Kur lexo romanin i huaj mund të duket se çdo kush mund të zotrojë një art të tillë, por duhet të kuptuar se mungesa e zbukurimeve nuk tregon patjetër pa aftësi dhe se në art nuk ka rrugë më të vështirë se arritja e thjeshtësisë. Gjurmë të një humorit të hollë shfaqen her pasere dhe është vështirë të përcaktosh nëse mërsoja është një humorista po transmituesi pavullneqem i humorit të kamyrës. E vërteta është se Camus është nga ata autorë që nuk e shikojnë një veprë letrare si fushë për të eksperimentuar një teknik apo për të parashtruar një filozofi, duke i vënë vete si qëllim studimin e sjelljes si njeriu që refuzon të tregojë të fshetën e vet, ai kalon natyrshëm në pozitën behavioriste të disa shkrimtarve duke demaskuar mjetet që përdor një shoqëri e cila preferon më mirë të etiketoj njerëzit se sa ti pranoj ata si që janë dhe u jep atyre një esencë që pastaj të mund të toleroj ekzistencën e tyre, ai e rrethoi pa dashur mëson me më aureolën e heroëve ekzistencialistë. Te romani i huaj shfaqet prirja e Camus drejt klasicizmit. Ti jesh klasik do të thot, për të të sugjerosh sa më shumë duke thënë sa më pak. Në këtë drejtim, Camus nuk mjaftohet me, me sugjerimin e një universit dashurie e mirëkuptimit me botën. Ai demaskon ata që e ndjejnë nevojën e të shprehurit pompoz që të mund të arrijnë të kapin hijen e një ide apo të një ndjenje. Ky klasicizëm nuk është as i kulluar as i pafajshëm. Heshtjet e mersojt nuk janë vetëm heshti ekstaze, ato janë një nemitje qëllimshme kundër llomotitjeve të pacipa, por i huaj është klasik në një mënyrë më të thellë. Në romanin e vet Camus e ka gjetur një formë origjinale. Me këtë rast mund të përmendim shprehjen që ai ka përdorur për një vepër tjetër të tij kam përshtatur formën me subjektin. Kjo është e gjitha. Raimonda Vucini nga parathënia e i e romanit i huaj Talber Albert Camus, botuar nga shtëpia botuse Fanoli në vitin 1991. Kujtojmë Fjalia e përbër me në nënditi është tërsia sintaksore e përbër për e dyja më shumë njësi shkaldusore në formë fjalie me raportin e nënditi e vartësie mi distyre, njësia që shërben si bazë organizu e fjali së përbër që vetë fjali kërësore, kursa jo që e plëtson e seron atë e që është e varur për saj që vetë fjali e në nënditur ose e varur. Si që kemi thënë edhe mësimin e kaluar në këtë rast, fjal, termi fjali mund të zëndësohet me termin apo nocionin pjesë, pra fjali e në renditur, pjesë e në renditur, pjesë, dërsa ka pjesë kryesore, dhe kjo pjesë e në renditur, gjithashtu mund të cilësohet ose të quhet edhe pjesë e varur. Një fjali kryesore mund të ketë dy e më shumë fjali të varra. Fjali e varra mund të varet edhe nga një fjali që është e varur vetë. Fjali e kryesore ose e varur për se cilës varet një fjali tjetër quhet fjali drejtuse. Pra, si që del nga më lartë, fjali e drejtuse mund të jetë fjali në klapa pjesë kryesore, por mund të jetë edhe fjali në klapa pjesë e varur. Fjalitë e përbëra me nënënditje kërë fjallore, kalëzuesore, kundrinore dhe përcaktore ka një sërti pare shte përbashta funksionale e strukturore, ato kanë lidhje shumë të ngushtë me fjallin që i plëtsojnë. Fjalitë kërë fjallore, dhe kundrinore zvënsojnë një gjymëtyrë të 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 pashprejur të fjalive që i plëtsojnë, nërsa fjallia përcaktore e cila jep karakterizimin e një objekt të i frimori mund të, je, mund të japë një përcaktim të të ose të plëtsoj kuptimin e ti. Fjalia kryefjal kryefjalore. Fjali me pjesë të rënditur kryefjalore quhet ajo fjali e përbërë që ka një pjesë të varur e cila kryen ndaj pjesës kryesore funksion të ngjashëm me atë të kryefjalës. Sipas mjetit të lidhjes, fjalia kryefjalore është a lidhëzore me lidhat se, q, sikur, në, nëse, po, si, e tjerë. I duke si i sikur gjithë pazari korqës i kishte sy të ka i. Rastisi që në të udhë të mos kishte as një kalimtar. Fjalit kërë lidhëzore mund të jenë dëftore, urdhërore, dëshirore dhe pyetëse. Mjetet lidhëse ndë njëherë mund të mos shprejnë, duke u lidhur drejt për drejt fjallia kërë me fjallin drejtu, se kure ka kallëzuesin në mënyrën lidhore, me qanë rrisht, ta të ngrijet nivelli profesional i mësuzve. B. Për Pra, kemi fjali kërë fjallore lidhëzore, bë edhe fjali kërë fjallore premore. Në atë rast, kur me premra, apo ndaj folje pyce të lojt, si, kush, që, qfar, se, sa, i, isati, ku, e tjerë. Për shëmull, qërë njëherë, zvjen për herë. Kush mbjellë, korë. Rendi fjalive në fjalinë me renditë kryefalor është i lirë. Mund ta gjejmë fjalin kryefalore në rendin. Fjali kryesore, fjali e varur në këtë rast, fjali e varur nuk ndahet me presje nga fjalia kryesore. Për shembull, ndodh nganjëherë që të zemërohen edhe të urtut. Fjali e varur, fjali kryesore. Në këtë rast, fjalit ndahen me presje. Për shembull, kush duron, trashëgon. Fjali e Pjesë në renditur kalzusore që uetë e fjali që kryen funksionin e pjesë se mërore të kalzusit e mërore, ose funksionin e përcaktorit kalzusore. Plaku u shtirë si kur nuk dë gjojë gjë. Pjesa e varu kalzusore bashkohet me kryesorin me lizat se, që, si kur, kur, tek, drejt për drejt kër e ka kalzuesin në lidhore, me për të pacaktuar, me për emre, emre lidhore dhe me ndajfoli lidhore, për shëmbull, ishte pikër ishtë Kjo që e gëzon dhe fort, si që ka qënë, ashtu është edhe tani. Fjallie në nënditur kalzusore mund të vendoset para, pas, ose në mes anë në trup të fjallis kresore. Kur është e vendosu pas fjallis drejtuse, ajo nuk para prihjet nga presja për shembull, ai shtire sikur flinte, në këtë rast nuk vendosim presje përpara pjesës së në nënditur të fjalisë. Kur është në mes të fjalisë kryesore, fjalia në nënditur kallëzuesore futet mes presjesh dhe kur është para saj ndahet po ashtu me presje. Ashtu është. Ashtu është nusja, si mendoja unë, ë, syzez presje e gjatë vet Pjesa e renditur si mendoja unë, është e vendosur në mes të fjalisë, prandaj ajo është e vendosur në mes dy presish. Rasti tjetër, si jam un, qofsh edhe ti. Mbas fjalës un, ë, do të vendosin presje dhe pastaj do të vijojë pjesa kryesore e fjalisë në renditur. Fjalia kundrinore Pjesa në rendit të kundrinore kërë funksion të njashë me atë të kundrinorit të drejt, të shdrejt pa parafjal ose me parafjal. Për shëmbull, shtë të presje do të korësh, deshi të thoshte diçka. Fjalit e varëra kundrinore bashkojnë me kërësorën me lizat fëtiluze se dhe që. Drejt për drejt kërë kalëzus si jesh në lidhore, me për emra lidhore të pacaktuar, me për emra nda folje pyetësje, si në rastet e më poshtme. Mitrush Kuteli na tregon se me çmish shtri mund të përdoret gjuha shqipe. Thuaj të vi më një herë. Bëri çi than shoqet. Fjalia në renditur kundrinore ka rendin e zakonshëm fjali kryesore, fjali e varur. Në këtë rast fjalia e varur nuk dohet në presë nga fjalia kryesore. Për shembull, shikoni si janë katandisur. Shikoni është pjesa kryesore, ndërsa fjallia e varë është ë, si janë katandisur. Në këtë rast, fjallia kryesore nga fjallia e varë nuk ndajnë me presje. Fjallin kryesore mund të gjemë edhe në rendin e nasiltë, e varë, fjalli kryesore. Në këtë rast, fjallit ndajnë me presje që kanë shpifur pjesa në nënditur presje këtë edhi, pjesa kryesore. Por, ndonjëherë, pjesa kryesore mund të gjendet në mes të fjallisë në nënditur kundrinore. Fjalia për caktore, fjalia me pjesë të nënditur për caktore është një fjali e përbër në të cilën pjesa e varur tregon në përgjithësi një karakteristikë të një sendi frymor të shprehur për një gjymtyrë emrore. Fjalia e varur për caktore kryen një funksion të ngjashëm atë të një gjymtyre për caktore ose luan rolin e një ndajshtimi. Për shembull, njeriu që vetëm për vete punon është si një dru që pem s'lëshon. Fjalia për lidhet me kryesoren me anë e përemrave e të ndajfoljeve po ashtu me anën e lizave ftylluese të përemrave ndaj foljeve pyetse, si përemra lidhore në periudhën me fjalë të varur për caktore, funksionojnë fjalët që dhe i cili. Shqiptari vërtet është ai që nuk e ndan veprën nga fjala. Në këtë rast, q-ja këtu është përemër lidhor dhe lidh dy pjesët njëra nga tjetrën. Si ndaj lidhore kemi ku, nga, kur, si, përse. Për shembull, vetëm dritarja ku qëndronte Rina ishte e çelur. Vajzës nuk i kujtohej dita kur kishte dalë në atë fotografi. Fjallia në nënditur për caktoreve ndozët zakonisht pas fjallis dretuse, për mund të ndozët edhe në mes fjallis kryesore, pasaj vjet presje, vëgëllushe që sa pu ishte zgjuar fër konte syt e përgjumur. Kujdes të disa tipa fjallis të përbëra, Trajta mënyrore e fjalisë së varur, si varur, varur mund të varet nga modaliteti vetë brendisë së fjalisë së varur, ndërsa në disa tipa të tjerë, si fjalitë e lartpërmendura, fjalia e varur kryefjalore, ajo kundërinore, kallëzuesore, përcaktore, elitizore, mënyra e foljes kallëzues e fjalisë së varur mund të varet nga modaliteti i brendisë së fjalisë me të cilën ka të bëjë fjalia e varur. Kur një fjali kundërinore ka të bëjë me një folje e cila për nga kuptimi leksikor tregon dëshirë, shprehje të dëshira, shprejt, vullnetit, folja kallëzuese sa e saj, në mënyrë lidhore, po kështu edhe te fjalit kryefjalore dhe përcaktore lidhzore. Qiraku i vogël ëndronte të, të bëj si ustaj i vet. Mënyra dëftore e përdore dhe mëzdo në fjalin e varur, kur kjo ka të bëj me emra e mbi emra, ka zuesor që shprej një vlerësim objektiv, si fakt e vërtet e ditur e tjerë. Për shembl, ishe vërtet që ata qenë të zotrit atyre viseve me paratë e mbledhura kishte gjetur një avokat e tjerë e tjerë. Shumë të fjalive me në renditje ë dhe llojeve të ndryshme që tha më lart do të shikojmë në ushtrimin numër 1. I shikojmë ato Qëllë i shte gjithë dil, a i kishë filuar të rëndon dhe mbi tokë dhe vapa sa vinte të shtohi. nuk e di se pritë ma gjatë para se të niseshim filluan për sëri të ecnim, Pikrish në këtë qas vura re se Perezi qalon të pak, vura re se kishte kohë që gumëzhin nga kënga instikte dhe kërcitit e barit, djersa sa më rrithë të në përfaqe, me që s'kisha kapele bëja fres me shapi. Në në si ceremonisë të varimit, më tha atëherë diçka që nuk e mora vesh. Uh, ne do të analizojmë disa për këtyre fjalive të nërënditura dhe modele tona të zgjithëra mund të shërbejnë uh, për të zgjidhur dhe fjalitë e tjera me nënditje. Pikërisht në këtë çast Vurares e Perezi çalon të pak. Në këtë rast kemi të bëjmë me një fjali të llojit në nënditje ftylluese. Pikërisht në këtë çast Vurare është fjalia kryesore ose pjesa kryesore, ndërsa Seperesi çalonte pak është pjesa e nënditur ftylluese. Vurare se kisht e ko që fusha gumëzhinte nga kënga insekteve dhe kërcitjet e barit. Vurare është pjesa kryesore. Se kisht e ko, se kisht e ko është pjesa e nërenditur, ftiluse e shkallës parë që varet nga pjesa kryesore vurare. Që fusha gumëzhinte nga kënga insekteve dhe kërcitjet e barit, është pjesa e nërenditur e shkallës dytë që varet, nga pjesa e nënditur në e shkallës së parë ftylluse. Në këtë rast, ë, kemi të bëjmë, ë, kemi të bëjmë me një fjali përsëri në nënditse të shkallës së dytë ftylluse. Dirsa më të në përfaqe, këtu kemi të bëjmë një fjali të thjesht. Me që s'kisha kapele, bëja freskë me shami. Në këtë rast, kemi të bëjmë me një fjali, ë, me një fjali shkakore, me një fjalli shkakore të nënënditur, pjesa e nënënditur e saj është vendosur për para, me që skisha kapele, ndajt dhe presen nga pjesa kërësore që vjen më pas, dhe është bëja freskë me shami. Në punë si ceremoni së varimit më tha atëherë diçka që nuk e mora moravesh. Në këtë fjali do të shikojmë që Në në punë si ceremonisë varrimit, më tha të herë diçka, është pjesa kryesore e fjalisë në nënditur, dërsa pjesa në nënditur që nuk e mora vesh, është pjesë në nënditur e lojt për caktor dhe lidhet me pjesën kryesore me antë për emrit lidhor që.